Paso, zot premte ore 6, Top Albana Radio. Jemi në Paso në këtë pjesë të parë dhe të doja të diskutoja pak me Lorenz Jeminin dy momente shumë thelbësore të kësaj fundjave europiane. E para, një penalti e kërkuar nga Bayern i Mëniut në ndeshjen Arsenal-Bayern, një moment kur portieri e nisi lojën, pra siç niset loja brenda atij kuadratit të vogël. Mbrojtësi Gabriel nuk e kuptoi që portieri nisi, por e kapi topin me dorë dhe kërkoi ta niste vet. Këtë moment Bayerni e ankimon sepse thotë është një penalti evidente. Jo se kuptoj, bëj një parantezë. Jo se kuptoj. Kam vështirë sepse ne nuk e dimë gjitha. Domethënë ai ishte në rast mos e shme gol Lencë më sakt. Po unë mendoj që ai nuk e kuptoi që unë nisi. Jo, unë mendoj që në skemat e tyre se ato bëhen skema kur fillon loja. Skema duhet ta fillojë Gabrieli. Jo, e fillon lojtari pra. Po. E fillon lojtari dhe me portierin se kemi parë, e kemi parë gjithmonë. Po pra, sepse ashtu është gjithmonë. Në një kohë që portieri filloi. Glend, ky rast dhe gjithë Bayern u hodh, është penalti evidente sepse nëse loja nis nuk mund ta kapësh topin me dorë. Duke lexuar të gjitha deklaratat e ish arbitrave shumë elitar që kanë qenë në UEFA. Të gjithë janë të ndarë në mendimet e tyre. Që thot, njëri thot që Markus Merk, madje sot, arbitri i njohur gjerman, kishte deklaruar që teknikisht mund të jetë penalti, por është shumë penalti e çuditshme për ta dhënë të ndeshkosh një ekip në këtë lloj niveli. Që un personalisht nuk jam dakord sepse ai tha kështu as Bayerni nuk do donte të ndeshkohesh me këtë tani, por un nuk jam dakord me këtë deklaratë. Un personalisht pse e them këtë? Lojtarët në atë lloj niveli ku luajnë në Champions League, të bësh atë gabim që ti e shikon që portieri e ka ulur topin me vedije dhe e nis për të vazhduar lojë dhe ti e kap me dorë, do thot që ti je i pakujdesur. Kur e thua këtë me vedije, do thot që ai e di dhe e ka bër. Jo, edhe një portieri tash jo lojtar. Do një mas, do mlesh të marrë ndeshkimore. Do pak mas të marrë lens, do mlesh pak. Tani. Por që a diskutim, a shumë diskutim, sepse edhe arbitri vet ai që ishte në fush, kshu e shpjegoi që un këtë lojë futbollin e shikoj si një lojë shumë serioze dhe nuk mund të jepet një penalti e tillë tilla nivele, ë. Po unë përsëri një penalti kalamajsh dhe nuk dua t'i jap avantazh askujt. Po pra, po unë nuk jam përsëri dakord. Unë për mendimin tim them që ajo është penalti. Është penalti. Penalti po. Sepse asnjë loja nga rivenja fundore nuk nis me bilbil. Loja nga rivenja fundore nis gjithmonë lirshëm, ha? Dhe nuk mund sepse shikoj çan do thani dhe mbaj mend të që po them. Ky rast do krijoj një precedent të papar që në qoftë se ti e nis topin dhe nga zona 16-ës mund të futen lojtar sulmues, lojtari mbrojtës një ta kapur. Ja. Një sekondë, nëse nuk edhe një herë më dëgjon çfarë them. Ai ishte një moment ku aty nuk kishte asnjë panik në zonë. Ai kishte asnjë arsye për ta kapur topin me dorë. Shu fillojnë gjithmonë rastet për të marrë një indicie për ta saktuar. Unë besoj asaj që thot Ardi. Ai Arsenali është mësuar që gjithmonë topin në rivenin fundore e nis mbrojtësi. Po ai ishte portieri se ke shumë skuadra, më ke shumë. Po themi Arsenali këtë rast. Duke parë Europa League-n, Champions League-n, duke parë edhe kampionatet europiane, ke shumë skuadra sot që e fillon qendërmbrojtësi dhe ai portieri. Pra ai luan portieri topin. Pra nuk e luan portieri topin e parë, luan qendërmbrojtësi. E nis qendërmbrojtësi dhe ka portieri me dorë, ç'a është? Jo, portieri se kap dorë. Edhe një herë, po un po të pyes. Ence brenda zonës. Bravo. Është faull dy kal. Pse për portierin që nga? Jo më jo. Ja pyetja, ja pra ishte. Ço shpyta kjo më jo, edhe ja. Si çka pyetja? Lorenzo, ai ishte i momentit. Sa penalti. Por është sepse në rastin konkret dëshkohet. Po mirë, ore, po ti rrim të gjitha rregullave, është penalti në rregull, kështu siç thua ti. Por që ti japësh një avantazh një skuadër për një gjë shumë fëminore, për të thënë vërtetën. Penaltia krijon pjesa më e madhe penalti. Po jo, është 1 minutë. Çiko, ka ai është disa presioniste. Ozi fal, se okay, ne jam rrova. Po. Çikarin. Më thoni sa raste ka? Sa se ka që janë bërë gola nga nisja e fallit të shpejt, a kupton, pa vendos muri ose para bilbilit të arbitrit. Plot. Kuto, sa të dush. Plot ka po. Pra këto pra janë, pra kur është rregulli që unë nuk mund të nis dot lojën në një fall, a kupton, para bilbilit të arbitrit, do ti e shef dhe ku ndodh kjo? Ku ndodh në 30 metrin e fundit të sulmit, arbitri thot, po me bilbil. Me bilbil. Po. Kurse kur ndodh ke Messi, tu. Po s'ka rrezikshmëri. Po pra, është. Pra tani edhe ndra. Është rreziku. Po pra, po pse sikaj soi? Ajo është zonë. Njësoj është. Edhe ke rast i kësaj, a kupton?
Lenc e thotë që un kam dëgjuar, un nuk e di rregull. Dëgjova që i ka rënë Bilbilit ai. Ti dëgjova nga video, po video mund të jetë në një video. Edhe në një laprax që mund të ketë rënë Bilbilit, asaj Bilbilit ke mbrapa. Laprax. Mbrapa portës. Laprax mbaj Bilbilin vetë. Po kështu kena pas në historinë e Parisit. Atëherë problemi është këtu domthonjë që Albiti dhe mund të sifikonte këtë domthonjë që jo unë nuk i rash Bilbilit që të filloj nesha. Pa fuskota, po marr si është, sepse nuk e di rregulloren unë sakt. Por këtë këto lëndë që mund të bëhet precedent për të tjera, po s'ka sens, nuk ka shanse, sepse ai është rast precedenti. Ajo që the një sekond, ajo që the ti është e vërtetë, sepse ai nuk është se kapi topin në dorë, sepse i usulën topin ngeli keq edhe ka topin në dorë. Aty s'kishte asnjëri. As interes për të vonuar lojën s'kishte. Dhe imagjino në stadium ka thënë arbitri nuk e kuptoi asnjëri. Nuk e kuptoi asnjëri, po sepse pas nesër do të pastaj u fort. Sepse ata shojnë fillojnë lojën, falë vazhdon se. Nuk e shfaqson lojtari kjo më që ka pa gabimishmë, po çfarë po thoni tani? Po nuk është gabimishmë, jo. Nuk e shfaqson lojtari kjo. Mohamed vjen keq. Po themi që shfaqsimi lojtari. Lenc është i fushë dhe thotë gjithë arbitrat në nivelit botëror janë ndarë në dysh. Po janë ndarë, po. Unë do thoja do doja që mos ndashin dysh, që rregullore është rregullore. Rregullore. Nuk ka penalti fëminore, burrore dhe pleqërore. E kapi nuk lejohet bam. Stop. Ta thot Lenci, në momentin që e fillon lojtari dhe ai portierit. Po. Është e kundërt ta thotë, jep ecën në goditë. Kur të ndodhi, një sekond, kur të ndodhi do e komentojmë. Nuk kanë. Jo, Adi. Kur të ndodhi do komentojmë. E lem atë na përqendrim 100%, se unë nga ana jam simpatizant i Arsenalit. Nuk do doja kur futbolli është lojë gabime. Sa mirë pranojmë autogolin ti në nivele që ai godet portën pa dashje. Edhe ky padashë kapit vazhdon të dënohet. Nuk jam i këtij mendimit që pse ta japim minutë parë se sa filloi loja, pse ta japim fund se po mbarfundon loja. Rregullore zbatohet që ka fillimi deri në fund. Me këtë arbitrimin domethën po bën ai shumë probleme. Tani Liverpooli ju kthy bumerang kjo pjesa e rrafës Atalantës nga ai penalti që mori me Manchester United që brazo 2-2. Që po ishte po ishte fare penalti. Pra, në këtë kontekst atëre pra, ti thua duhet jepe penalti. Për mua duhet jepe penalti, pa karton. Duhet jepe patjetër penalti, vetëm që nuk jam me Hatin për këtë, që u kthyn bumerang. Liverpooli luajti kundër vetes vet, ai ishte Liverpool. Jo, ishte Liverpool. Komentoi edhe një diçka tjetër. Ajo mirë që doli me 3 gola, ishte fat që doli me 3 gola. Rasti se te Arsenali ishte edhe një rast tjetër që u diskutua, që për mua s'është penalti, është karton i verdh për Sakan. Ajo e zgjatjes këmbës, që goditi këmbën e Neuer. Po, godet këmbën dhe bëhet krijuar. Po, patjetër. Dhe ai është karton, është njësoj si penalti e simulim. Kartoni verdh duhet tani, sa i po e kërkon. Po e çon këmbën vetë portierit. Po ta shikosh. Ai mund vrapoj si patok. Po jo prek këmbën. Po themi. Zotri, si thonë, kur ti ke hapësirë të vraposh drejt dhe nuk vrapon që ke po penaltia e Milanit dhe ishte apo jo? Lenc është fiksi këto arbitrat që janë të ndam kë raste, se e dëgjoj shpesh se për atë përbrojën thash penalti. Ajo e brojës. Ajo që fut këmbën brenda. Ajo fut këmbën brenda. Këmbë të kundërshtarit. Ti s'e ke penalti. Domethënë tani këto raste un jam ish arbitër. Këto raste të gjitha penalti. Penaltia e Tammy Abrahami ishte dje penaltia e prekjes me dorë Lorenz, se presi tifozët e Milan. Për mendimin tim s'është penalti. Po ai ka devim topit me dorë. Ka devim fare topit. Atëre. Topi ka rashkit këtu. Nga 7 elementë që ka penaltia me dorë, ajo ka 3 elementë që nuk e bën. Që dora është në pozicion natyral sepse ai po kërcen. Nuk ka asnjë qëllim që ta hap dorën dhe topi i vjen nga që ai nuk e shikon sepse ka lojtar para duke kërcyer. Dhe i bie në dorë. Çka si atira ke grushti, po. Po kush që kishte dorë këtu? Ja, këtu, domun, po s'ishte, ai ishte se ishte fare këtu në kosh. Ta mbyll për arbitrin. Mbyll dhe shkruaj publicitet. E mbani mend para disa viteve që u ndryshua rregulli kur luhet topi nga fundorja, asnjë lojtar i ekipit sulmues nuk duhet të jetë brenda zonës. E di pse ndodhi kjo? Sepse kishte raste që lojtarët trinin nga brapa dhe i merrte topin. Kështu ka përndodhur dhe kjo, ky rast i penaltisë, mbaj mend ti çfarë thënë. Ok, shkojmë në publicitet. Edicion informativ dhe rikthehemi pastaj për të folur për Real Madrid Manchester City.